sërish bashk, drejt për drejt ora news dhe programin ora juaj nga hëna në shtunë për orë 7 deri në orë 9 edhe për ditën e sotme, e duke rrethorë 7:15 minuta me lajmet nga vendi, rajonit e bota në faqen tonë të webit ora news.tv dhe do të prekim pak edhe shtypin ndërkombëtar për sa i përket zhvillimeve nga bota përmes CNN dhe BBC. Dhe pjesa tjetër pastaj, ajo ndoshta më e rëndësishme për ju e komunikimit tonë së Basha në hapi gropën, por a vetë me flokët e grasatume. Morina, Braverman është kritikuar për deklaratat e saj për shqiptarët, po vënë rrezik njerëzit. Ndoka protesta nuk rrezon qeveri, tregon zemërim dhe pa krejsin e qytetarëve, Frikacaku Rama e lexon mirë. Muhaj Anglia perceptohet si një ndër shtetet më albanofile në botë, ka ndryshuar qëndrim, por t'i Durrësit, Vasili ku shblet një apartament do të marë një pasaport Schengen. Por t'i Durrësit, ndoka Rama është kapur me presh në dorë, si me inceleratorët me Bashën ishte komod. Malaj shqiptarët nuk lëvizin do të lirëshëm, prandaj vinë me gomonën në Britani faj i politikës. Zhilla, grupet kriminale vinë këtu dhe marrin njerëz për në shtëpitë e barit në Britani. Muçi shqiptarët dikin sepse në vend të shturar shpresa po krijohet një breng pa mundësie. Balliu shqiptarët dikin për shkak të bandave këtu duhet ishte sjaruar ajo zonja britanike. Malla e protesta e shqiptarëve në Britani, reagimi duhur ka fushat me qëllime politike kundër tyre. Sociologa Binjakun në Shqipëri duhet të flitet për problemet reale, shumë kam frikë të thonë në vërtetën. Dy fjalë për ministren e turizmit Seferi, kur u maskove të ra në sy minorenët që është frizohen. Balla, pushteti vendor në Bulqiz, nuk ka ndërmarrë asnjë politikë për të nxitur të rinjtë që të qëndrojnë. Minatorët e Bulqizës pas sigurisht shumë janë larguar se paguhen shumë pak, puna në distancë në Shqipëri dhe i jashtë saj. Kush është Zelenski, jashtë matriksit nga Alfred Cako, shtohen fëmijët hiperaktiv psikologës, shfaqe munges për qëndrimi dhe nuk u binden regulave. Plumbi në qafi ndryshoi jetën, Suela Lala me një histori që frymëzon këdo. Rama kritikon prokurorin. Kritika prokurorisë dënojnë për ndërtim pa leje Mimoza Ahmedin, janë të dobët me të fortët. Gojë Rama kërkon të zvendësoj titon me Ballkanin e hapur, nuk bëhemi dot vëllëzër me slavët. Vasili, mashtrimi mafioz i Ramës për portin e Durrësit, 100 milion euro do merren nga buxheti i shtetit. Tendrat e velihet për fushat, Këlliçi, kandidat qelie jo bashkie, do auditoj çdo lejë ndërtimi dhe procedurë të tij. Situata në veri të Kosovës, Peleshi nga Korça, ne jemi për zgjidhje me dialog. Orinebie pranon mandatin, plotëson formularin e vetë deklarimit, nesër e dorëzon në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Si aron këtë gjëzo, formulari vetë deklarimit orin e bjejt nuk është depozituar të ne, s'ka asfirë. Këpallë në fuqi shkarkimin në hajrije muçmatës. Marveshja për portin e Durrësit, plan mafioz. Nesho të shporë qeveria shkundër interesave të shqiptarve. Plagosja kryebashkiakut Kokoneshi dhe shoferit prokuroria ngre tre akuzën nda Jorges Xhelilit. Kryesia e PD-s miraton kandidatët e primareve për 26 bashki të vendit i ja emrat. Rublat ruse, muroj e Ramës Nesho, duan të projektojnë që opozita nuk është një alternativë. Lapa e ka marë
pushim se më thoni prishpun opozitës, por për 2 javë e mbush bulevardin. Hapen aplikimet për 300 vende në polici për patrullë të përgjithshme, ja kriteret që duhen plotësuar. 122 viktima nga aksidentet, 884 aksidente në 9 muajt e 2022-shit, qato policën në rrugë për të rritur sigurinë. Tokën për portin dhe pallatet qeveria si përfaqja nuk do jepet kolateral për banka, s'ka pronar shqiptar. Ndipër kontrabandonin bagti nga Maqedonia e Veriut prangosen 4 persona. Gerdi Bogdani Tirana ka nevojë për ndryshim të mos jetë me kulla xhami në qendër e Kandahar në lagje. Marveshja për portin e Durrësit diskutohet seans plenare 24 nëntori, 6 orë debat. Pronarët e tokave kompensohen vetëm me 10%. Emigrimi i boshatit shkollat mbyllën 103 institucione në 4 vite. Berisha për primaret e PD-s deri tani janë mbi 200 aplikant me CV suksesi. Porti, lavatriçe për pastrim parash, Berisha, Edi Rama kërkon ta kthejë Durrësin në Dubajin e tij. Ndalemi lajmin nga rajoni. Lista serbe nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet në Veri. Kurti rezistencë kërkesave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian, Osmani, data e zgjedhjeve në Veri mund të jetë 18 dhjetori. Borel, 21 nëntori nuk duhet të na gjejë pa marrëveshje për targat. Arestohet Kosovë analisti dhe aktivisti njohur Ron Gjinovci. Foto veshje e të basketbolli dhe verë Kovacevski dhe Rama shkëmben dhurata. Borel raporton për Ballkanin, ministrat e jashtëm të BE-s diskutojnë për situatën në rajon. Shefi NATO-s komunikon me presidentin polak, e rëndësishme të vërtetohen faktet. Polonia rrit gatishmërinë e ushtrisë pas shpërthimit. Zyrtari amerikan, raketat ruse kaluan në Poloni, vranë 2 persona. Britania do të jetë pjesë e planit të BE-s për lëvizje më të shpejtë forcave të armatosur. Lufta në Ukrainë, Kievi në errësirë pas 100 sulmeve me raketa, Moska objektiva tona janë armët e perëndimit. Ishte i humbur prej disa ditësh, qeni shkon vetë në stacionin e policisë. Zelenski paralajmëron sulmet të tjera ruse. Shqiptari që ishte të brendshme në Angli dënohet me 4 vite dhe 10 muaj burg për prodhimin dhe shitjen e kokainës. Meloni një orë takim me Biden, takohet edhe me Erdogan. Kanada, moneda angleze e arit që mund të rishkruaj historinë. Armbushim vetëm për botëror, FIFA kërkon paqe për kupën e botës në Katar. Trump me fjalim historik pritet të shpallë kandidaturën për shtëpinë e bardhë. Një moment historik për njerëzimin, popullësia e botës arrin në 8 miliard. Dali luftën tani, Zelenski në samitin e G20-s nuk mund të ketë një marrëveshje Minsk 3. Shkencëtarës vresin në malet në New York të Oqeanit Indian, gjejnë disa gjallesa të çuditshme. Zelenski prezanton G20-s planin e tij me 10 pika për paqen. Video rusët kapen duke vjedhur kafshët e kopshtit zoologjik ukrainasve. Arkitektët italian shfrenojnë fantazin një uni me qytetin Anije në formë breshke, që do të mbaj 60.000 persona. U frymzua nga seriali Dexter i riu vretëtashur dhe i ndan trupin në pjesë, Trump për vitin 2024 do të ishte gabimi keq, thot republikanin, ndërsa thellohet loja e fatit.
Legjenda televizive pëson keqë nga pasioni për makinat në spital me djegje të rënda në fytyr. Princesha e Walesit vendos vath me perla në Bahreini gjatë fundjavës së ditës së përkujtimit. Pashojmë lajme në CNN. Biden nuk ka gjasa që raketa që rambi Poloni të jetë lëshuar nga brenda Rusis. Polonia, një vend antar i NATO-s, tha më herë se një raketë e prodhuar nga Rusia kishte rënë brenda kufive të saj duke vrarë dy persona. Hetimi është në vazhdim. Biden thot se aleatët punojnë në unanimitet të plot pasi raketa e prodhuar nga Rusia bie mbi Poloninë. Drejtori i CIA-s viziton Kievin me sulmeve raketore ruse në të gjithë Ukrainën. Sulmet me raketa ruse në mban Ukrainës erdhën disa orë pasi Zelenski përshkroi planin e paqes. Pish ambasadori i NATO-s zbulon gjën më të keqe që NATO mund të bëjë tani. Trump shpall ofertën presidenciale të vitit 2024. Fjalimi i Trumpit kontrolluesi i fakteve. Analizë: Trump ofron një vizion të erët që votuesit e kanë refuzuar tashmë. Ivanka Trump thotë se nuk do të përfshihet më në politikë. Video: Donald Trump shpall kandidaturën e tij për zgjedhjet e 2024. Banorët revoltohen për bllokimet shtypse të Covidit në Guangzhou të Kinës. Si i Kinës e rizditën e parë në G20 në një vorbull takimesh me aleatët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Vendet e pasura po përpiqen të ndalojnë çështjen kyçe të samitit të klimës. Studimi tregon se 1 miliard të rinj janë në rrezik për humbjen e dëgjimit, kështu mund ta parandaloni. Elon Musk përplaset dhe shkarkon punojësit e Twitterit. Video dramatike tregon përmbytjen e digës nga shirat e shpejt. A mundet lula të frenoj shpërzimin e shfrenuar të Brazilit? Këtë herë të tjetë më e vështirë. Frika për lëvizjen e re talibanëve në Afganistan. India do të kaloj Kinën si kombi më i populluar në botë, pikërisht vitin e ardhshëm. Ndërkohë shohim lajme në BBC. Nuk ka gjasa që raketa e Polonisë të jetë lëshuar nga Rusia, thot Biden. Donald Trump thot se do të kandidoj për president në vitin 2024. Ndalimi i vizave në Australi për Novak Djokovic u anullua. Stafi Amazon u pushua nga puna pasi gigantët e teknologjisë ulën kostot. Efekti Black Panther në Hollywood, një tjetër shkrim. Donald Trump lançoi ofertën e tij për shtëpinë e bardhë për vitin 2024. 6 mënyra se si është më e vështirë për Trump të kandidojë këtë herë. Rusia mohon përgjegjësim për shpërthimin në Poloni. E nga zëdhyrë për të nisur, Anglia arrin në Katar. Sulmuesi i Francës, Nkuku, është jashtë botërorit për shkak të lëndimit. Begman përshëndet Anglinë të pabesueshme në thojza për të mposhtur në 2022-shin. Me këto ishin lajmet nga vendi, rajoni dhe bota në oranews.tv dhe po ashtu shtypin ndërkombëtar përmes CNN dhe BBC. Kthehemi në studio për të vjuar kështu programin me telefonata dhe bashkëbisedimin me ju përmes dy numrave të kontaktit që janë shfaqur tani më edhe në ekranet tuaja: 04-2344-720 dhe 069-670-24. Në vijim të kësaj pjese të parë të emisionit, ora është 7:16 minuta, do të jemi bashkë edhe sot deri në orën 8:55 për të përcjellë kështu programin e përditshëm. Ora juaj ashtu si
6 ditë javës, nga hëna në shtunë prej orës 7 dhe deri në orën 9. Ju mund ta ndiqni pashtu në radio në 96.7 MHz, në livestream oranews.tv dhe në kanalin 43 platformën digital, pra me disa mënyra për të ndjekur emisionin, për të bërë pjesë e tij, por pashtu edhe për të informuar përmes lajmeve të cilat vijnë përditësuara orë pas ore me çdo ngjarje kudo që ndodh. Nda juftoj edhe sot nga bashkohemi në komunikimin që nis tani për vetëm pak sekonda në 04-244-720-069-670-24 në vijim të kësaj pjese të parë, ora 7:17. Në fakt ka pasur gjithë reagime përse i përket asaj çfarë ka ndodhur mbrëmë, madje edhe emisione televizive thuajse të gjitha e kanë përfshirë atë ngjarje të rëndë ndodhur mbrëmë në kufirin me Ukrainën në Poloninë, rrëzimin e dy raketave, çka e përshkallëzon pak sa edhe më shumë situatën e rënduar prej më shumë se një viti në Ukrainë pas sulmit nga ana e Rusisë. Megjithatë, gjasat janë të pakta që mund të kemi një lëshim të qëllimshëm të raketave. Megjithatë, është jashtë formatit të programit tonë. 04-244-720-069-670-24. Kemi telefonat e parë për ditë sotme. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Do flisni apo jo? Alo? Nuk le dhe ka të larë zërin televizorit dhe mbyllin dhe presin të tjerë në dy numrat e kontaktit që i keni të afishuar në ekranet tuaja, ndërkohë ju mund të shkruani po ashtu edhe në Instagram në profilin tim Klodi Karaj, ora juaj për problemet apo shqesimet që keni dhe ju e dini keni marë përgjigje jo vetëm brëndapsirës televizive të programit, por po ashtu edhe gjatë ditës për shkak të specifikave të ndryshme që ndoshta mund të kemë pasur mesazhet tuaja. Alo, përshëndetje. Telefonata e parë, mirëmëngjes. Alo. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhro. Klodi, si jeni? Mirë zonjë. Ju përshëndes nga Amalia, e thjesht vetëm ora për juve i shumë djali mirë. Lumën na që ka bërë. Shumë falënderit. Nga me Amalia i më the. Po. Më bukur shumë. Unë djekë në gjësë më në gjësë, jeni i shkëllqyër. Falënderit shumë e dashur. Edhe për emisioni që përsilni, u dëgjoj më gjësë për më gjësë. Çfarë bëhet ndaj nga me Amalia? Me Amalia i s'këper fare. Pse? As pun, as gjë. Po vërtet kuriozja, me çfarë merren njerëzit aty, se qytet i vogël duhet jetë apo jo? Qytet i vogël është, po janë pa punë. Në një biznes ja. Privat thuaj tek tu, kush ka në njëri? Kush ka në një lokal, edhe në lokal kur do të pa. Janë shumë popull i varfër. Të rinë ka likur apo aty janë? Jo, ka likur komplet. Ashtu, ha? Komplet ka likur. Të merë. Mirë, faleminderit që more. Faleminderit juve. Në ditë mbarë, dashur. Faleminderit shumë për telefonatën, ora 7:19. Presim tjetrën, alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem. Alo, përshëndetje. Alo. Mirëmëngjes. Uleni pak zërin televizorit, ju lutem, pra. Klodia. Do të bëj një përshëndetje. Bëje, po ule zërin televizorit më parë, të lutem. Po. Sepse dëgjojmë i keq. Mirë, bëje përshëndetjen, bëje, të lutem. Po. Më dëgjon? Është lokal si duket. Po. Do të bëj një përshëndetje për gocën time në Itali. Për kë? Për gocën time. A gocën? Po. Jo. Po të dëgjoj, po. Bëje pra përshëndetjen. Po, unë jetoj në Durrës. Përshëndes gocën time dhe që më lindi një bes. A, sa bugur. Ka lindur sot? Jo, kojë së në bes, qef, edhe me jetë gjatë bes. Ka lindur sot? Dje. Një e borë gjysh për herë të para, po jo? Jo, për herë të dytë. Për herë të dytë. Herë të parë me djala, po me vajzë? Me djala. E, po mirë, pas ke plotësuar tani. Të ketë jetë dhe shëndet.
Ditë mbarë. Urime, urime. Faleminderit shumë për telefonatën. Ora 7:21 minuta kemi nisur me ëmbëlsira këtë pjesë të parë të programit për këtë të mërkurë të datës 16 nëntor 2022. Dhe shkojmë me telefonues të tjerë në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Alo, përshëndetje. Mirë mëngjesi. Flisni, lutem. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Do të flas me gazetarin Klodi. Klodi. Po. Përshëndetje, mirë. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Jam një banor i njësisë administrative Kastrat, Malësia e Madhe. Mhm. Do të gjej një shqetësim. Po. Për komunitetin në një zonë nga Bajza që nuk kanë autobus as pak. Furgonat e që lëvizin, nuk e lejon policia të marrin pasagerët. Është një komunitet shumë i madh. Duan shkojnë në Shkodër njerëzit për smundje. Po me çfarë lëvizni ju? Për gjëra. Edhe askush nuk ka vënë ujin në zjarr. Me çfarë lëvizni ju? Me makina rastit kushtuar. Po po furgonat pse nuk funksionon furgonat? Pse nuk ju marrin? Nuk i lejon policia të marrin pasagerë, sepse nuk kanë licencë, s'kan. Ah, po mi bërë, nuk ka licenza, okay. Po ju se si lejon policia. Po, nuk ka licenza, okay. Po, kur nuk i del dhe vëdia, ti të bojnë me licenza, rrugë, sepse njëzit e lëvizin shumë për me makina. Po, ata që s'ka në makina, si do të shkojt dhe në Shkodër për smurë. Ka rrasë që rrinë 2 orë, 3 orë në rrugë, nuk zhenë makina, shkosh në Shkodër, se di shkoj Shkodër të në bajsë. Se në vitet 93? Se një loj, ashtë 30 km rrugë. Autobuzi vjen dhe në Koplik, nuk dënjën, dhvinë dhe në bajsë, ta dhvinë dhe kush. As kush nuk e... Ove, ku keni përcil këtë problem? Po, ku ta përcilish, kuj? Kuj ta përcilish? Këptova. Bajsë është një zonë harume, sepse vjetë në votime, nuk votuën për pësën, edhe atje u harua krejtë. Të këptova. Mire, shojmë, faleminderit shumë për telefonatën. Në ditë mbarë për ju, ora 7:23 minuta, drejt fundit pjesës parë të emisionit për sot. Alo, përshëndetje. Alo? Përshëndetje, flisni lutem, ulet një zërin e televizorit. Alo? Mire, mbyllim. Vetëm të regonit kujdes që mi lutem, sepse na konsumoni minutat me zërin e lartë televizorit, është pa mundur të komunikoj, kemi thënë disa herë. Sepse sinjali gjithmonë vjen me vonesë. Dhe atë që thoni tani do thoni pas disa sekondave. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Ule zonë televizor, të lutem, zonë. Patjetër. Faleminderit. Më dëgjoj, Klodi. Po. Kisha një shqetësim. Po. Nga shumë shqetësime. Nuk bëjmë dot një analizë. Ju lutem ju gazetarve. Pse dhe ku, zonë? Nuk e di. Ku? Duhet të shkosh në lagje, të marrësh një. Unë detyrimisht do shkoj në lagje. Jam pensionist, nuk kam të shkoj të abitek privati. Të të mershme të kërkosh analiza, do të vi rada për një muaj gjysëm. Në cili spital, zonjë, në cili spital? Bëhet fjalë për Rrethin e Korçës. E kuptova. Si gjitha ndenë në fakt, po këtë pyeta për cilin spital? Po, jo, të gjithë njësoj, të gjithë njësoj. Po, pra, po, përndaj përthëm. Sigur e ka marrë koncesionari. Nuk di si mund të zgjidhet kjo gjë. Këta tonë vdis sot, nesër ajde të bësh analiza. Që ta shojmë se vdiqe. Nuk e kuptoj se si të zgjidhur kjo punë në këtë mënyrë. Nuk e kuptoj. Ndaç edhe për të bërë një vizite në doktori. Që të duhet? E pra, ne kuptoj. Shkon tek lagja dhe do një kardiolog. Është e pamundur që të shkosh dhe të nesërmen të vesh të vizitohesh. Unë nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj se si e kanë bërë këtë zgjidhje. Do të thashin a filluan problemet dhe po i shikojmë, po do me thënë është një problem që është madhosh. E di, zonjë. Dhe sa herë nash dëmosia ne kemi përcjellur. Unë falenderoj shumë për telefonatën. Edhe unë ty. Ditë mbarë dash. 7:25 minuta do të presim edhe një telefonat ndoshta të fundit për këtë pjesë të parë të emisionit. Alo, përshëndetje. Alo. Uleni pak zërin e televizorit, ju lutem. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Ule zërin e televizorit. Yes. Mirëmëngjes. Ule zërin e televizorit, ule. Ule. Sa vjeç jeti, se je i vogël për të marrë pjesë në emision?
E mbyllim Mirthil. E mbyllim. Okej. Okay. Shumë mirë. 7:26 nëse kemi shpejt e shpejt dhe një telefonat fundit për këtë pjesë të parë. Në dyrma që keni në të djathë ekranëve tuaj, ora 7:26 minuta. Alo, përshëndetje. Alo. Flisni lutem, mëngjesi. A, okej, okay, desa të urzërin televizorit, shkojmë publicitet, këtë jemi pas pak në pjesën e dytë emisionit. Merë një kostop në shtëpin tuaj për pasur ujtë mirë të pastër të shëndetshëm në cilësor, dhe me më pak para nga sa shpenzoni aktualisht. Provojni një muaj nëse nuk e bëjë, mund ta ktheni pas cilësor kostoje, me vetëm 13.900 lekë aborim në vit, ju do të keni ujtë mirë në shtëpin tuaj përveç sasisë. Cilësisë do të përfitoni edhe nga hana financiare. Kështu që bëjni tuajin, kontaktoni në 0-67-20-20-504 dhe mose umbisni këtë mundësi, e cila nuk vjen shpesh në fakt, për të mos eksperimentuar më me shëndetin tuaj dhe të familjarëve tuaj. Do ta shfrytëzoni vetëm për të konsumuar, pra për ta pirë ujin që filtrohet nga pajisja e Kosovë, por po ashtu edhe për të larë produkte të ndryshme ushqimore, për të gatuar po ashtu dhe për të larë enët e kuzhinës. Tre element mjaft të rëndësishëm, të cilat ndoshta i neglizhojmë në përditshmëri dhe i lajmë apo përdorim atë ujin e zakonshëm që vjen nga rrjeti. Përshëndetin, zgjidhni EcoSoft. Faleminderit, i riktemi telefonatave në 04-2344-720-069-670-24 në këtë pjesë të dytë programit, ora 7:31 minuta dhe sot jemi deri në orën 8:55. Alo, përshëndetje. Yes. Mirëmëngjes. Mirtil, ju e jini? Klodi jam. A, Klodi, ti je? Po. Doj që ti jini mirë që të dy, si ti e Mirtil, edhe sami juaj. Shumë faleminderit. Se maron një shumë punë, ju ruaj zoti. Faleminderit. Unë kam një problem, Klodi. Më thuaj. Jam një pensioniste. Mm-hmm. Më përshkojnë për ilaqet, një në 6 muaj ne duhet bëjmë analizat, ku kam lekun të shkoj t'i bëjmë në privat. Edhe kam shkuar që në gusht duke u interesuar që t'aplikoj që t'marë kodin për analizat. Edhe akoma skemari. Hajde këtë muaj, hajde këtë muaj, hajde këtë muaj, hajde këtë muaj. Si për fundin, ditër e shtunë të hajde këtë të javë që shkoj. Shkova të shtunën, sa nuk po jep urdhër, sa ajo ministria, shëndesis. Që lidhe ka me urdhër analiza? Urdhër? Nuk ka lidhje me urdhër analiza, në cili spital apo ambulancë bëhet fjalë, zoni? Spitali këtu, ambulanca këtu në Durrës ka gjatë 18. E kuptova. Aha, po? E kam doktorishën e lagjës të onë, që mi e këto përgjigje. E kuptova. Dhe si përfundim nuk i bore? Po i bëj, me 30 kam vizitën. Po, bra. Që marr ilaçe, tun jam insulin, jam me diabet, duhet i bëj të rregull ca ato analizat. E dinë, është problem në të gjithë vendin. Po patë mundësi brenda mundësive. Jo, ne përcjellim dhe patjetër që bëhet publike, po ideja është që kjo gjë duhet të rregullohet, ëh, se është e përhapur në të gjithë vendin dhe nuk e di arsyen se. Edhe vjet në këtë kohë se kshu mbije mos ai në dorë që bëj analizat, ja kshu ky problem. E kuptoj. Je ti bëra privat, po ku kam lekë ti bëj privat? Skepsi bën 20.000 lekë. E kuptova. Dashur, falenderoj shumë për telefonatën, ditë mbar për juve. Ora 7:33 minuta në vijim të pjesës së dytë. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Desha të flas pak me këtë Klodi Karajm për sa probleme të lidhje me gjepërsinë. Klodi, jam i nderuar, flisni. Për 15 vite punë, sa është pensioni, pyetja e parë? Në që kuptim sa është pensioni? Jo, vanë 15 vite punë, ki e plotsuar. Po varet ku. Shikon, nuk është llogaritja me vitet, më shumë se sa me vitet dhe pagesën që ke pasur. Se mund të kesh pasur një rrog shumë të lartë 15 vite dhe të del pensioni më shumë se sa ata që janë paguar me rrog të ulët. Më kupton, pra nuk është standarde me vitet që 15 vite çfarë do lloj pune të del kaq. 15 vite mund të kesh, por varet nga lloji punës që ke bër. Ja,
dhe pyetja dytë, pyetja e Kyba, ja. Kur si që ka qenë për pas si shire një vjeqar, a fut të vitet e vjetësisë? Për këto nuk di të t'japi përgjigje tani ndërruar, por të informohem dhe të them nesër, po në dijenin time jo, me sa di, me gjithatë mos e merr të sigurt këtë përgjigje, sa bon të informohen nga persona që e din të gjë, do t'ja u përcjell, dakord? Kur e ka bërë kursin, në cilin vit? Kur e ka bërë këtë kurs? 1979. Me apo pa shkëputje nga puna, nëse mbani mend? Me shkëputje nga puna. E kuptova. Do të pyesin ndërruar që mos të t'ja përgjigje të gabuar. Më kupton? Faleminderit. Faleminderit shumë. Ndërsa nga zemra person një. Faleminderit. Ndërsa pjesa e viteve të punës nuk është njësoj 15 vite punë si për dikë që ka punuar me 500.000 lekë, si dikë që ka punuar me 10.000 lekë. Më kupton? Pra ndryshon varësi të pagesës që ka pasur, del edhe pensioni. Pra është një formulë specifike ajo që bën për llogaritjen e vlerës pensionit në muaj për secilin. Më kupton? Falenderoj nga zemra. Edhe juve falenderoj. Një ditë të mbarë të mirë. Faleminderit. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Ule pak zërin televizorit. Alo. Më. Alo. Alo, përshëndetje. Do flisni apo jo? Kroni. Klodi jam, urdo. Jam i pam brendik. Po, më thuaj. Mirë, faleminderit. Kam shkuar emri për një kanal telefonike. E di, dashur, e di. Sa po ta kemi mundësin, do t'ju telefonojme. Kam edhe numrin tuaj. Mirë, faleminderit. Të lutem, asgjë. Ti është pak e vështirë se nuk gjen kohë live, megjithatë nëse do na jepet mundësia, pse jo. Telefonata, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Ky gazetari i një. Po, neve jemi. Po nuk ju zemë fare, mor burri dhe otë. Si? Nuk ju zemë fare, dhe me zi, po me dy vjetë që do të telefonoj këti stacionit tu e dhe me zala. Të themul, ja ku jemi sot pas dy viteve, dhe kjo do të thot që këmgullja... Shumë i vjekur që emision. Faleminderit shumë. Dëgjove të që, po bërë shtetë policorë, mor burri dhe otë, në një kytetë si pogra nga Pogradeci flasë. Në një kytetë si Pogradeci, 3-4 patrullë policie në omërgjit makina varen. Pse? Nga bëgjë të shkosh patrullë policie me pun pa pun të abelën nga ti. Po, jo. Kotë së të ndalojnë ata, po me që të shkë, nëse jenë regullë të shpunke. Ata le të bënë punë e tyre. Po të terrorizojnë popullën në bërë dhe otë. Pse? Po. Për të abitur... Po mi më nëse jenë regullë që... Pse duhet kompleksosh nga policia? Po, kompleksoj me di pse. Po, më thuaj. Se nga mërzit makina varë. Po, pse, më thuaj pse, arsye. Nga të gjithë shkosh, para, mbra, para, në një kytit i vogër, sa po gradeci, po se më nështë pa mundur. E, kuptova. Okej. Okay. Ajde, mirë pasim, po të varë, kam respekt për emisionin. Falimderit shumë. Bukur, presim telefonat tjetër në 04-2344-720-069-670-24 në vijin dhe kësaj pjesët të dytë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhërojmë, zoj. Ja marrë zonja nga Divjaka që mora para një jave për të pyetur për pensionin, një fjalë që e kam mbyllur deri në gusht edhe nuk më ka dalë kohë. Po, mi që more kemi pyetur dhe është në proces, besoj që është 10 ditësh do të merë një përgjigje. Nga vetë institucioni. Shumë faleminderit. Asgjë. Të lutem, shko me telefonat tjetër, thonë Nërtili. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Kërkoj me bisedu direkt me Klodin. Klodi jam. Ma jepë këtë mundësia, man. Klodi jam i ndëruar, flisni. Klodi. Po. Unë jam një fshatar nga fshati Arshmi Lishkaj të Rresit Kruj. Po. E kemi shumë problem, Klodi, për rrugën. Në është të bërë rruga copë, për i rrasë të rgjensë, një fatkesi, jemi shumë kësë, kërkoj nga ona juj që të bëjmë publike këtë qështje. Kërëtari i bashkisë ka punu në bëllën kruj dhe në shatër tjera, kurse në shatër në është me Liskaj nuk ka vëtë dorë fare. Këndo dhe të rruga? Për cilë rrugë bëtë tja? Rruga shatër është me Liskaj, të duka gjinit 3, në rrethin kruj. E kuptova, është
E gjatë në kilometra, në metra, si? Po, janë rrëth 5 kilometra, po kemi shumë problem. Do më thonë është e reguluar dhe është amortizuar, apo së është vëndora si herë? Jo, ajo ka qenë me bazament, është rrëmë me qohë dhe me gurë, që në kohën e në verit. Kohën e italianit. Po, ta që nuk e në më dorë fari. E, kuptova. Mirë, të falenderoj shumë për telefonatën dhe informacionin që ta për sot e studion. Në publikë dhe të animojnë pa tjetër se jemi shaci jenë atardu nga nga liseni i fyrës. E, kuptoj. Mirë, të falenderoj shumë. Ditë mbarë, 7:40, alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdroni. Përshëndetje dhe urime për emisionin. Falenderoj shumë. Desha të shpresja diçka këshu me fjallë më tepër se kam vrerë gjithmonë, po kë parafor se thos se kam 2 vjet po të kap dot. Ëh. Se un jam gjus i rregull ja. Folja ai po nuk u përpoqa më përpara, po fill mbas njërit ja u të kapa un. E po mirë. E kupton? Jo po e kam muhabet i thot ai 2 vjet. Nuk ka shanse për shembull, po do të tregoj një sekret që ta dëgjojnë të gjithë ata që kanë vështirësi për të kapur. Në qoftë se duan të kapin, do më thënë ai që ka probleme më tepër, se pra ata që një pjesë e din, duhet të ndjekin në përmjet radios që të kapin direkt, se në përmjet televizorit vjen një minut me vones emisioni tek të manë që jep televizori, kurse radua jep direkt. Jo, një minut, disa sekonda, jo një minut. Jo, një minut se ka matur me kokë shu, i ka mberë dhe frezën televizor, radio. Një minut, do me thënë me sekonda, një minut... Jepi, zotëri pak shpejt, lutën, po. Po, edhe të tërë ata që duan të ynë në emision që kanë problem me fjalë serios, të ndjekim në përmjet radios që të ynë direkt. Më kuptove? E kuptove, po, pa tjetër. Edhe për ata që synë do të më tepër, të falendoj... Falem deri ty, ropsh, falem deri. S'na kështë shkuar në mëndje, kjo. 7:41, alo, përshëndetje. Përshëndetje me... Klodian, po Klodian. Përshëndetje Klodian. Të deshat nga një problem për një qeshtje prone, që akun e kuksit flasë. Po? Ashtë një prone, faktikisht, ka qenë ma përpara prone shtetë. Në më thënë, kanë qenë ambjente të përbashtë, në më thënë, të shtetit, dhe mas e vondi, në më thënë, mas disa vite shkë ka dalë përnaj. Faktikisht, në certifikat përnësie, personi figuron posedus. Ndërkohë që kam mbi 27 vjet ose më tepër, do të thonë që është prona e posedusit. Kemi tentuar disa herë për të bërë dokumentat dhe nuk ai kanë refuzuar, nuk e di. Do të thonë nuk e di se si funksionon çështja e posedusit. Posedusi do të ai. Po më thuaj. Po di që kur kalon 20 vite, 25 vite, sa është ajo? Bëjtë e jute, por ideja është që duhet të dini e ka kërkuar apo se ka kërkuar ai person këtë, se nëse e ka kërkuar ndër vite? Personi e ka kërkuar ndër vite, non-stop, ka shku ke kadastra në kukës. Po ku, ai që e ka pasur, poseduesi? Poseduesi gjithë. Atele, inderuar, edhe njerë. Ajo që thoni ju dhe është e drejt, që nëse kalojnë x vite, 20 apo 25, nuk e mbajmën se sa është. Por i pashqetësuar nga personi që ka pronën, sepse nëse gjatë këtyre viteve ai që ka pronën poseduesi pra? Po. Ka shkuar dhe ka tentuar për të bërë dokumentet në kadastër, do thotë që është interesuar për atë pronë, kupton? Kështu që duhet të rregullohet problemi me personin që e ka dhe pastaj të tjerë. Personi që e ka, ato kanë qenë objekte shtete, ato kanë qenë ndërtesa, siç kanë qenë në kohën e verit, ato ndërtesa të vjetra. Çfarë i thot kadastra atëherë? Kadastra nuk kryen as çdo veprim, kjo është problem. Po pse, me çfarë arsye? Po thotë që ka dalë pronari. Edhe është regjistruar, tash i vonë është regjistruar, ka është bërë një gjyq para shumë vitesh. Gjyqin e ka fituar poseduesi, pastaj ata në një mënyrë jo të rregullt e kanë erdhur në apel, pastaj ja ka regjistruar në 2017-ën si pronar. E ka njohur pronarin e hershëm të asaj gjyqi. A e kuptova. S'kemi ç'i bëjmë. Faleminderit shumë për telefonatën. Ditë mbar 7:44 minuta 04 2344 7:20 069 670 2424. Alo, përshëndetje. Shtarguar. Presim pak sekonda në numra që sapo i tha. Alo, mirëmëngjes.
Alo. Alo. Ulja zërin televizorit. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, mi mëgjesi. Janë një banor nga Boshati. Po. Tam, fani ofës tjetë për të shpërënsimet e Hil Rotaj. A ki morë një prezimit? Po, e di, jo, akoma jo, e kam quar në institucion dhe besoj brënda kësa jabe do më kthej përgjigje. Shumë falem dhe. Të falem dhe ty për telefonatën. Okej. Okay. Shkoj me tjetër në 04-2344-720, 069-670-24. Në këtë pjesë të dytë programit. Por këtë mërkurë të datës 16 nëntor. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë më njësë. Mirë më njësë. Ule pak zëllin e televizorit, lutem. Pa tjetër. Jam një dhe gjusë i regullë. Falem deri. Nga fshatë i resë i bashkë i fjerit. Ju kam thënë dhe erë tjetër, me qarë, para një 20 ditë, sa një muaj. Po? Kemi problem me një rrugën, me qarë. Me cilë rrugë? Një rrugë 200 metra distancë për gjatë familje, kemi një kotë të tërë me qarë që mbytemi në bazë gjatë dimrit. Edhe i kemi marë me radhë, me qarë, dhe kërë bashkjakun, dhe një fazë deputerisa, dhe zotin Petro Koqi, dhe asë një gjithë reagim s'ka në bërë. Dhe nuk dim se si do bërë kjo punë. Dhe shi nuk di që a mund të thoni. Tani, shiko, kjo është qështje, është reguar, qështje projekte është nga ana e bashkisë, më kupton, kështu që s'ka ndonjë mekanizëm përveç reagimit tuaj se si mund të detyrohet një institucion për të ndërhyrë në rastin konkret në infrastrukturën rrugore, kështu që besoj kërkesat dhe angazhimi juaj do tjetë ajo që mund dhe duhet ta zgjidhë të çështje në mungesë të reagimit nga institucioni. Telefonata tjetër, mirë mëgjesi. Alo, përshëndetje. Alo. Mëgjesi. Mirë mëgjes. Dua të uroj nipin tim Noelin, që sot mbush 10 vjet. A, një dekadë për Noelin. Falënderit shumë. Nëna e Noelit. Gjysha e Noelit, gjysha e Noelit. Po nëna pra nëna i themun, gjysha nëna, më tingullon më... Nëna, po nëna. Nëna, nga që i mbirë thot nëna, gjysha, se dhe unë them nëna dhe unë. Po, se mua më thot Klodi, nuk më thot babi. Edhe një qitë Noelit. Shumë falënderit. Okej. Shkoj me telefonatën tjetër, alo, përshëndetje. Mirë më njësë. Alo. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, Klodia. A, Klodia, më falj, janë Madhran Kocani. Kam një hamër, bërë. Qëfar halë i ke? Nuk di, është bërë procesi gjysori i shkallës panë në Vlorë për pronat e mija në Vërmi. Deshe informacion, si mund një moni do t'ju lutëm? Për qëfarë? Për pronët është bërë procesi gjysori shkallës para për jo. I kse shkallë që... Pa keni avokat, zotëri, në proces? Po se... Nuk të ndimojmë do të ndërruar. E, kuptova. Nuk ju ndimojmë do të. Sepse është në proces gjysor, dhe përsa ko është proces gjysor, jam palët ato që pyesin se si ka shkuar. E para dyta, nëse do tjetë marrë në një vendim, ju duhet keni qenë. Seancë gjysore, dhe tjetra, nëse nuk është zhvilluar asnjë proces, do të pyesni te sekretaria ose tek zyra e informacionit pranë gjykatës, më kupton? Telefonata e radhës, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Urem shëndet për mirë e popullit që. Faleminderit shumë. Je personalitet shumë i lartë në Republikë. Falenderoj. Jam zetlale nga Korbini. Qofshin nderuar. Jam i përnjek politik me 50 burot përshkatuar nga regjimi komunist. Ti pas ke shkutuar. Regjimi dhe të martirit liris dhe në dekoratat, të djek shpijet me benzin,
A si e drejt kërbi në Shqipëris nuk në ndonë, ta shtri një të shqipët. Ba, ba, ba. Po pse kështu? Dhe kërkët drejtët tonë për ndimarë Amerikane, ose me lishë të nërhajës, o me nërhajën, o me Amerikën. Me Amerikën, pa tjetër. Kërkët drejtët tonë se pare të pushkatomen nga babëllarë dhe rezimit komunist, nuk në ndonë. Bili Bili e dira më kam respekt për kërministin se ne ga dhanë dy herë dhe thotë ja, dhe një për dhjetorë për sëri. Por kam një vreti, zoti i Glodim Leof. Po. Po. Drejtari Ministrish Finanset për njekë politik Shqibris. Bashkë me armaten, më falë për shprejnë, ashtë një kuadri, jo bazijit Shqibris për njekë politik Shqibris. Një dyrë të zireve nuk petë për një politik Shqipëris, por vetëm me telefonata, të manë shtetë sirian e zbaton këtë drejtor. I kërken kriministit, shkarkon dhe shpartalot, kërkon kontrol dokumentacioneve të rezeve Shqipëris. Shumë bugur. Mirët, falendroj shumë nëse s'keti shka tjetër. Gjithë të mirat. Okej, 7:50 minuta në 04-2344-720-069-670-24. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëgjes. Flisni lutem, alo, përshëndetje. Alo, mirë mëgjes. Alo. Zoti Garaj, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. A ka mundësi me më një mu me një gjamë më bukë? Me të farë gjëje? Kam punu 50 vjetë punë, kam punu ndërmarë e mëntimi të senit lartë, u bërë një vitë e sa. Këto më thënë nuk i ke, nuk dalin e më në shkën e kontrolën lirë. Ndërmarëja jonë ka qënë gëti rona aty të senit lartë në atë kohë. Nuk harroj vesh vitin 85 në shafë malit, dhe nuk e di se ku janë atë më dihonë ke si ku i me të shëgjërurë. A ka mundësi se në gjitha pak më përpara, që i tha njëri që dhe të një mej pasu më ka këthy për gjithë hala. Si e ke emër, nëse nuk gjende dhe kanë humbur i ndërruar vetëm me gjukatë, me gjitha të si e ke emër? Jo, unë e kam emër në Aslan Neli, nuk është problemi vendimi gjukatë, su kam një brezme e punës me firmë të drejtorit po shefit kuadrit të asaj kohë. Të kuptoj, por bashkan gjitur kësaj duhen edhe dokumentet e regjistrave të kohës që i kanë sigurimet. Emri dhe njërë? Ato i kërkën duhet i kërkën i peshkopijës, ato unë e kam emri në Aslan Neli. Aslan? Neli. Një sekundë. Po, dha. Po, babaj, Aslan, babaj juaj? Aslan Ibrahim Neli. Ku banoni? Unë banoj në Burrel, në Derjan. Ok. Shadit Derjan. Ta përcjellim shqetësimin tuaj dhe ju këthejmë përgjigje. Faleminderit shumë. Për telefonatën, ora 7:52 minuta, kemi tjetër në linjën e tili. Alo, përshëndetje. Alo. Mirë mëgjes. Mëgjes. Ule pak zërin televizorit ose largohu, të lutem. E kam ullë mërë. O malë, ti e më. Po, e. Ule zërin televizorit, lutem, ule. E kam ullë mërë zërin televizorit. E po mi, këthej e zërin, nuk e dipse, të përgjojmë basta. Jo. O, Plodi. Urdhëro. Alo. Urdhëro, po të dëgjoj. Po flasë matë para polsin, para këti. A i ta morë atë e diramen, prapë atë e ta shuë, se dirama kanë atë e rrugullu ata, së kur e banë pushkatua dhe e banë bon, këtë pushkatimet, e banë bon atë i... Po pëse së ta gjë, e tha të na jabë lekët, tha, nuk ta gjë? Për e diramen, a? Po për të na jabë lekët, tha, së ta gjë? Jo. Së ta ka dhënë, tha? Nuk na ka dhënë, tha? Si? Aja e lapë dre, marë, tha? Nuk na ka dhënë lekët, tha, mo? A i dhe s'ka marrë legën, thua e lefdëroj. S'ka marrë legën, thua e dirama, thua e dëne jape, thua. Po kush... Po kush jep marrë, që e kush jep aja? Ati janë e dirama, se në t'i vdek, njërësit për buk, e kanë të dhonë legën të ati jam. A nërë burë që a fullin, marrë nga që a fullin. Po. Hajt, mirë po. Po kush doja jap, thua ati, o malë? Kush doja jape, asnis doja jape.
Rije, Oval, të bëj një pyetje? Po, bëne, ha. Me origjinë nga jeni ju? Po jam kukësion. A, përnda je ka që zhuar, o burë. Se gjithmonë... Se gjithë, jo, të betohem. Jo, të betohem, unë kur them të betohem. Shiko, ka një gjë, i dashur, malë, më të gjë pak. Gjë, ka një gjë. Atë fjalë, se shumë fyese. Dhe kur i thua tjetrit po tallesh me mua, shumë fyese për atë që i thua. Aq më tepër në publik. Unë, me njerëzit, dhe gjë pak, si në jetën timet përdiqme, si me telefonuesit, edhe kur kryojnë do një situatë, nuk tallem, por bëj shaka sepse dhe jo me gjithë, me ata të cilët ndoshta ma kuptojnë. Ja. Dhe një ndërta je ti, kështu që nëse nuk e merr këtë si vlerësim, mua vjen keq. O Klodi, unë flas për ti, nuk mund të flas për ti. Kështu që jo, po them që kur i thua tjetrit tallesh e ofendon edhe atë që i thua tallesh. Unë se kam për natyrë një tallem. Jo, ti nuk marrësim. Se të thon ti un po un zënë mat. Por sinqerisht biseda gjithmonë me ty pavarësisht mendimeve të ndryshme që mund të kemi, por gjëra të ndryshme janë interesante bisedat me ty. Më beso për këtë, të betohem. Ta them shumë sigurisht. Po kam respekt se më kanë mua shumë unë për shembull smartphone. Nuk e vë, po bra, atë do thoja. Atë do thoja, nuk e vë ndryshim se po të ishte ashtu nuk do merri fare. Ja. Të përshëndes fort mal. Po dua dhon shumë ti, Joti. Shumë faleminderit dashur. Ditë të mbar. Bukur shumë. Ora 7:55 minuta kemi kohën televizive dhe po një telefonat tjetër përpara reklamave të kësaj pjese të dytë në 04-244-720 e 069-600-7024. Alo, përshëndetje. Flisni, lutem. Përshëndetje, Klodi. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Mirë, faleminderit. Jam një banor i bashkisë Divjak. Po. Shqetësimi më është kam në tokë me tapin e vjetër të 7501-shit. Mhm. Dhe duhet të nxjerr certifikatën e pronësisë. Shkoj në bashki, pyes interesohem, më thonë që duhet të sillësh të gjithë kufitarët. Tani ku ti gjejmë më vla kufitarët? Kush në Amerikë, kush në Angli, kush në për botë? Mhm. E di, por kjo është e pashmangshme, ëh? Por do? E di them, por një kërkesë e tillë për të vazhduar më pas me procedurat e tjera deri në certifikatën e pronësisë është e pashmangshme pavarësisht vështirësive apo kushteve në të cilat ndodhesh. Më kupton? Problemi është ku ti gjejmë kufitarët. Nuk kam asnjë problem me kufitarët, nuk kam asnjë lloj ankese ose mosdakordësie. Thjesht duhet të nxjerr certifikatën e pronësisë tokës që të ndaj tokën në bazë të e kuptova, me gjithë ato duhet bërë kjo ndërruar, se si pasaj nuk e di. Shkojmë publicitet, themi pas pak pjesë 3. Më mjesi këtë ditë. Urdhroni, përshëndetje. Të lutem, kam një shqetësim, lidhëm e këto legalizimet. Më thuaj. Kam aplikuar dhe kjo e Albania, po bjerët, jashtë muaj e tje, asë një... Po shiko aty të ajo rubrika, të rubrika dokumentet e mija, mos ka ardhë në një përgjigje. I kam parë ato e tje, nuk ka arru asin një shka nuk ka. Bojeni me post atër aplikimin i dashur? E kam bërë me post, e kam bërë. Po ti the me Jelbenia? Jo, po kam bërë pagesë, në kje beta e pagesa me post e ti, e kam e faturën. Që të them, po shkoni vetë në kadastrë pasaj ndërruar. Shkoni pyesni dhe pastaj na thoni sërish se çfarë përgjigje do të merrni, se s'ka mundësi kaq gjatë përmes Jelbenia ose do jetë bërë ndonjë gabim, kupton? Faleminderit. 83 minuta, shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zoti. Si je? Faleminderit zoti që jeta. Ma lë datën. Bazën më mirë. Po çona po punojmë sa të mundna në Laçin. Gjendje diçka interesante. Po lush. Ë? Po të dëgjoj. Të dëgjova. Ata kanë dhënë historinë vjetën që kam ndaj me Plakenburg. Po jo shumë minuta. 3 sekonda është, sa të shpjegoj. Po patjetër, më thuaj. Mi sam gjo zënjelit i plak i vjetër në burg, kite ro për pushk, rëziku, kite pas rëzik. Pse ke bërë dhe ti burg? Po marrë, për da kam thonë, nuk të kam thonë për që herë, për të kam thonë i qimë herë. Për qëfarë sy? Po kam thuj magazin, kam marrë dhe qement për bubo shpinë. Aja, kuptopa, po mimës, për pun, të është dashur, sërse se ke marrë për në një gjë tjetër. Po, jepi. A një mështë ka marrë me pi, jo, se për me pi kam punun të shpia. Po pra, bravo, e kuptopa. Aha, historie me zënjelin? Edhe i sa që në gjatë dhe njën i sa që kishëm një njëllit një vëllës. Bëmë i pas minë i sa... I të i sjutë.
Po mërshin muhabetet për i ti. E, normal. Ba me pas, mi, tha, qëta me pas, do të me të qusë zote, tha, o tre djelë më tri vërë, tha, se në paqoj njëra tjetën, tha, një është pak, tha, dy jonë për shërë. Se martohen djelë, tha, dhe morin gratë, nuk kombinoj njëri me tjetën. Kur se i të edhe, tha, s'ka qoj e për i bashku bashkë. Një da bo një të reshe, një da bo një të reshe rëzikshme, që i veç, veç rëfeja zotit mundi hje kur se... Po se, vedem se s'ka lidhje gjaku. Ha? Nuk ka lidhje gjaku ata. Ata s'ka lidhje gjaku, ta sfeja, ta sadzav, ta s'kerkuj. Kja është tonë kjo që kryesor. Jetojmë një vend, i dërëtonë më hongër, së të nabin më hongër. Dërëtonë shkollë, s'kena shkollë. Se s'a kalonë me bo shkollë. O kletë, dhe da s'ne kalonë me registru, fminë e minë kolë, mërë kletë dikur, para 14 vjetëve. I ta e ndë në mytë desët. E marrë vështë. Ta e ndë në mytë. Ka që i djashtë. Aja kur kam shku me registru djallit. Qartë. A është sakë mërë kletë da, njët kalep, njët dagjën e do hongër. Ne kuptova. 45 vjetë, sëtë mazi e mazi sa ata. Ta e në mazi sa ata. Melush. Ta ka shkatru. Ata nërturit pakten, këta shkatru në komplet. Ne, mos e pyrët. A pra, ku me hongër, ja? Te baktia rrugës mëllë me kalu këndre gazë, janë me matriku në vesh? Ja, më shkletë, ja. A mu shkanoli me to, më shkletë. Fjale vërtet. A mu shkanoli me to. Melush, falenderoj shumë për telefonatën. Ti jesh mirë. Në ditë mbarë për ty, ora 8:06 minuta, kjo është pjesa e tretë e programit. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Është larguar. Presim pak sekonda. Në 04-2344-720-069-670-24, me gjithë se kemi munguar, jemi live edhe në Instagram, në profilin tim Klodi Karaj, ora juaj në ndishtin edhe aty. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdroni. Me Klodi në duhet plas. Po, Klodi jam. Përshëndetje, Klodi, urive për emisionin. Shumë falinderit. Nga Korçë, du të telefonojnë. Urdroni. Për 6 muaj mbushi 65 vjet. Po? Për punë e pensionit. Po. Mund të filloj tash aplikimin për kartën e pensionit. Po mos u nxito, pse do nxitor, sepse nuk i merr njerin në shqyrtim deri kur mbushësh moshën. Edhe një gjë. Po. Kam bërë në punë me 72-shin. 5 vjet e kooperativë bujësore, pastaj nga 74-ta që kam ikur ushtar. Kam qenë edhe i veshur në degën e branqëmet e Korçës, i plësoj, dhe mbatë me shtetë, i plësoj 37 vjetë punë. Quhen këto një 5 vjetë të kooperativës? Pa tjetër që quhen, sigurisht. Quhen, e? Pa tjetër, normale. E se ka paguar e kontribut e 15 vjetë. Çdo vitë llogaritët, është ndryshe nga ligji i vjetër, ligji i ri çdo vitë llogaritët, në kupto? Llogaritët, edhe këto 5 vjetë të kooperativës bujqore. Po pse mos llogaritët? Pastaj kemi qenë ndërmarrje bujësore ndër Rota, ishte ndërmarrje bujësore. S'ka lidhje fare, njihen ajo, patjetër. Nëse dokumentet janë në rregull, patjetër që njihen. Po, edhe ushtria, edhe ushtria, edhe policia. Edhe ushtria patjetër që llogaritet. Shumë faleminderit, respekto. Faleminderit dhe juve. O Klodi, si bot thotë se këtu ku jetoj unë s'ka shëndetësi fare, jemi për tokë. Po ku jeton ti, s'e di unë? Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Kam pas një banesë kështu të përbashkët që më ka lënë babaj të shikimi, kanë qenë 5 dëgjavarë. Mirë po, aje shiti, gjëgjaj që e patë me nënë vetë, edhe së më dha si pjesë, po ka kalu 17 vjetë, e do të gjyjtë të një? Njoj ndërruar. Kam baruar ajo. Sa e ta fatë jo, 10 vjetë apo? Nuk e di sa, po me kaj sa po më thua, kam baruar si gjë. Falenderoj shumë për telefonatën, 8 minuta, shkoj me tjetër ndër til. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, e kemi atë pastaj, në fund pjesës 3. Po, alo, përshëndetje. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje. Kam 3 gjëra të lutem. Po, pa tjetër. Tani hallet tona nuk mbarojnë. Të problemi është rëndësishme, kemi shumë problem. As analiza bëjnë për këto spitalet që na çojnë këto doktorët, specialistë. Kam një problem të dytë. Kam hedhur për legalizimin. Këto as përgjigje kemi marr, as jemi interesuar. Disa herë kemi vajtur aty këtu jam, po kur thot shteti, kur thot qeveria. Kur keni aplikuar? Legalizim që në 2006. Mhm. Në 2006 as përgjigje, flas dhe... nga zona e Ardenicës, kolonj. Ardenica. Okej. Okay. Qa përbë e dhe vla, nuk është se kuptojnë da një, qa përbë me këto prënë, nuk kanë pikë respekti për këto, janë pa probleme, pa ashtu.
i bëj vetëm kujt do qefi, kur i votimet jo apen atyre tyre patronzan nazistave, çau thon atyre. Të tjerë as duan ta di fare, kanë gjelu ka zë blur ose i kanë humur. E kuptova. Një e treta. Tuaj në unë ndjekë komunist. Në zonë Ardenicës tuaj ndërhyn Tirana, e kanë ngjitur edhe bllokon gjithë zhurmën. Jo ndërhyn valët e italianit atë. Jo, nuk është vali italian, jemi mbrapa kodrës ne. I vali italian shkyn kurrë në kolonjë. Ora aty në Ardenis duken ato dritat e barit Italis? Jo lart, jo. Jo në manastir, më ngatron me. Po jo, jo, nuk e ngatroj, po them që atje duken. Jo, e që ati e thonë, kur është koha e kësijet, bëni një kolonjë, nuk hynë as një valë dhe radio, as një valë televizionit duaj. Edhe kjo është Radio Tirana është ngjitur, frekuenca nuk respektohet në frekuenca, si në audio, si në video. E kuptova. Për televizionin. Të kuptova, pa tjetër. Me qunat tuaj, keni quna shumë të mirë të mbarë aty. Falinderit, ketë gjithë tjetër? Po jo, këto e kapur. Të përshëndet shumë i deruar. Nuk po funksionon, jemi të habitur, jemi të çuditur. Qartë. Okej, okay, falenderoj shumë për telefonatën, ditë të mbarë për ju. Një sekondë, Ardin. Po bëja përshëndetjen për dilinë e djalit, pse jo? Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Telefonata, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Alo. Flisni. Përshëndetje, zoti Klodi. Përshëndetje, zonjë. Dua një sqarim nga ana juaj. Po. Gjyshin e mamës time ka pushtatuar partia. Uhu, aha. Jo. Gjyshin, po? Da, jo në mamës. Do me tenë vëllane gjyshin time, nga në mamës. Po. Ka pushtatuar partia. Ta që transglimtare, e këtyre kështë është mamaja ime. Mhm. Mama e mi nuk jeton, në takon e fëmive? Do shkollit të noteri. Po ku të noteri? Po ku t'jun, ku ka noter aty? Si? Tu në Ballësh e kemi ne. Po, kej noter aty dhe i thua që kam këtë gjë. Si bëhet kjo, shkon firmos atje të gjithë personat. E tjerë dhe ndoshta, merë një pjesën e mbetur. Sa, ka marrë një kësë nëna? Shko, kësët nga anë e Darius, ande janë marrë, këtë nga anë ajo njo. Nuk janë marrë. E, po kështu funksionon e dashur. Falenderoj shumë për telefonatën, ditë të mbarë për ju. Presim tjetërën në 04-2344-720, në 069-670-24. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes, ule pak zërin e televizorit, të lutem. Pa tjetër. Falenderit shumë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Unë jam një pensioniste nga Fieri. Dhe kam një problem me këtë televizorin, sepse jam me kontrat Vodafone, dhe asnjë i kanë hequr të gjitha, po unë jam pensioniste dhe vetëm televizorin juve u dëgjoj mëngjes për mëngjes. Klane, Alsatin, unë jam pleqiri dhe shikoj atë Alsatin se janë sa filma shqiptar. Dhe po të prish kontratën unë, ato thonë do të hedhë në gjykje, dhe që gjykje do me hedhë, më unë plak pensioniste. Kur e ke firmosur kontratën, zoj? Kontrata më mbaron në prill në Sobir. E, po duhet të respektuar. E kam bërë për një vit. Duhet të respektuar një vit, zoj. Po e televizori s'ka asgjere, bir. Jetë ta kanale germanisht, ta ashu... Unë më smi e pas gjë, ato që dua unë. Ndoshta është problemi i televizorit. Nuk e keni fundur në kërkim, zoj. Jo, s'ke kena në televizor të ri, kanë në ma prunë në fëmit. Jo. Ma e unë vetëm katë pesë. E sa, vetë atje, me jepi një listë mua, jo, këtë fare, më kuptonë. E kuptonë, po duhet të respektuar kontrata e dashur. Mos ta prish kontratën, në kam plotë të tjera vete të tringu. Duhet të respektuar kontrata e dashur, në të kundër të pasaj do paguash, nuk e disa është, 100 e ca mile. Dakord? Faleminderit shumë, presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Alo? Flisni, lutem. Mirëmëngjes, si Klodin. Mirëmëngjes. Ju flasim me Italia. Ciao, bella. Ju dëgjojmë çdo ditë. Shumë faleminderit. Doja të pyesja për këto vitet e pensionit. Po. Kam bërë një kërkesë që në gusht ma bëri burri në këto... Jelbenia. Call centeret. Mhm.
Edhe ka mundësi që deri tani nuk ka ardhur asnjë përgjigje për këtë. Si ke bërë aplikimin? Sa vjeç jeni ju? Unë mbusha 60 si të gjashtë. A, po, atëherë edhe një herë zonj. Nuk ju ka kthyer përgjigje dhe nuk ju kthejnë përgjigje sepse ju nuk e keni mbushur moshën ligjore për të dalë në pension. Pa. Më kupton? Pra, në rastin tuaj sa vjeç jeni ju zonj? Në korrikun lash 60 e si për 60. Okej, okay, e kuptova. Në korrikun tjetër, pra të 2023-shit, ju boni 61 vjeç. Po. Më kupton? Gratë këtë vit dalin pension 61 vjeç e 4 muaj. Në 2023-shin dalin pension 61 vjeç e 6 muaj. Ju e keni ditë linje në korrik, më thaj, apo jo? Po, në korrik. Gusht, shtator, tetor, nëntor, dhjetor, janar, 6 muaj, shkurt në mars të 2024 zonë dilim në pension ju. Më kupton? Prandaj nuk ju kthejmë përgjigje dhe deri në këtë datë nuk ju kthejmë përgjigje. Pas kësaj date, pra pas marsit që tham, ju do të aplikoni te Albania për pension dhe dokumentet fizike do t'i dërgoni me post në drejtorinë rajonale në zonën ku banoni këtu në Shqipëri. Po nuk ti kanë mundësi ata për shkakun se unë dua të di për shkakun sa vjet punë kam të rregullta. Kjo është kërkesë specifike që mund ta bësh te Albania, po jo për aplikim pensioni. Më kupton? Aty ke një vërtetim, thot aty, për vjetërsi në punë, po them, ja? Te Albania. E bën aplikimin aty dhe për 3-4 ose ndoshta një javë të vjen përgjigje. Problemi se në kooperativ, unë kam punuar në kooperativ bujqësore, ke parasysh atje shkrueshin edhe jo me emrin e sakt, për shembull, unë kam Lindita, atje mund të ma kenë shkruar Lida. Po pra. Se nga kjo, dhe pikërisht, po duhet është kërkesë, është kërkesë specifike kjo atë. Para dhe të ndryshoj pak të bëj në gjyqja në një gjë, nuk e di se si funksionon tash. E kuptoj. Shiko, do më lësh numrin e telefonit të regjia, të Nertilit, lutem. Dakord? Që të marrë emrin pastaj dhe mbiemrin dhe ta shohte sigurime shoqërore se si është bër emri i shkopit. Po mos harro ma lër numrin te Nertili, të lutem, dakord? E marrim Nertil, të lutem dhe presim telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Ka në linja, okay. 8-17-04-2344-720 069-670-24 në pjesë të tretë të programit për këtë të mërkur të datës 16 nëntor 2022. Jemi live edhe në Instagram profilin tim Klodi Karaj Ora Juaj. Alo, përshëndetje. Kemi telefon Ertil? Alo. Po e morë. Okay. Flisni, lutem, ulni zërin e televizorit dhe flisni. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Përshëndetje, dashur. Mirat. Faleminderit dhe ju. Ulni zërin e televizorit nëse ke të lartë, më duket? Po, ja ulë. Kam ditëlindjen e mbesë sot. Kam mundësi të më bëni një ndesh, një këngë për ditëlindjen? Një këngë, Nertili. Sa ka një minutë me vënesë, mjë sinjali. Urime, urime, urime. Faleminderit. Ju mirë. Faleminderit shumë edhe juve për telefonatën. Shkoj me tjetrën pa umbër kohë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Ula zërin televizorit. Kam një problem për punën e vllajit. Më thuaj. Për në pensioni. Ka punuar nga 83-shi dhe në 90-të në post dhe nuk i dalin vitet e punës. Pse nuk i dalin? Nuk i dalin, nuk e di, kemi vetë, ande kemi vetë, se asë gjithë në jetë njëri si arim. Tani, përse nuk i dalin? Te sigurime shoqërore, çfarë i thonë? Nuk i kemi në vetë, kush i ka? Ka vajtë në post nuk janë, ka vajtë në sa vënde që bëra unë, bëra të ire Albania nuk më dalin. Kërkes me shkrim të... Tani, sa thonë janë me kasharë. Kërkes me shkrim të drejtoria përgjithshme në Tiranë, me post. Te e përgjithshmja? Po, me post. Me post. Po ndërruar. Dhe ata t'japi përgjigje të saksen nëse ekzistojnë apo jo pastaj. Okej? Okej. Falenderoj shumë. Telefonata tjetër, mirëmëngjesi. Përshëndetje, Klodi, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Ka çun janë dëshmitë që do të dashë të bani përshëndetje. Po ti, ti ha vuzë.
Faleminderit dhe ju Ulime. Faleminderit. Yes. Si ku fitoi Mr. Albani. I shumë i madh vetë. Alo, përshëndetje. Ishte larguar. Mirë, jemi drejt fundit pjesës së tretë program. Edhe për këto minuta të mbetura. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Po e morëm vesh. 04-2344-720 dhe 069-670-24. Në këtë pjesë të tretë programit, ora fix 8:20 minuta. Alo, përshëndetje. Alo. Flisni ju lutem, mos humbisni kohë. Alo. E mbyllim dhe e ftillojmë pak linjen. Përmes dy numrave të kontaktit, i kemi përsëritur shpesh sot, për ata që na dëgjojnë përmes radios, në fakt 96.7 MHz. Alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Shëndetje. Unë jam një shtetare nga Durrësi. Po. Dhe kam bërë një aplikim tek tatimet për të marrë një vërtetim që nuk kam biznes. Sepse më duhet për të bërë një aplikim për gocën, për bursë për shkollë. Po. Dhe nuk e ke marrë akoma. Dhe merdi përgjigja e parë, jo, merdi përgjigja në basë afatit që kishte, që unë jam e regjistruar. Bëra një aplikim të dytë dhe shkova personalisht të zyra tatimeve. Edhe i kërkova shpjegim, pse më kishte ardhur kjo. Unë me vërtet kam pas një biznes, por kam ndodhur që para 3 vjetësh, i mora dhe dokumentat me vete dhe i tregova që unë kam pas të biznes, por që e kam mbyllur. Po. Me të gjitha rregullat. Shumë bukur. Ato kërkuan në sistem dhe pan që Suela Hoxha kishte pa fund të regjistruar në sistem. Po mirë, mund të ketë pa fund. Dhe nuk bënin dot verifikimi. Po është verifikimi përmes numrit identifikimit të kartës, emri babaj. Po nuk bëhej, sepse disa e kishin, disa se kishin të regjistruar numrin e kartës. Oh. Dhe më kthyen prapë përgjigje që unë jam e regjistruar në sistem. Po mirë, ma je biznesi thuaj. Po i thash. Mos ta ndiq në shtëpi se do të vi përgjigja që ti nuk ke biznes. Merrni përgjigja prapë që un kam biznes. Po ç'është kjo çudi e madhe? Ku ta gjej të drejtën un tani? Na lër pak numrin e telefonit. Deri me datën 20 un duhet të bëj aplikimin për gocën që të marr bursën. Më lë një numër telefoni te regjia që t'ju lidh me një gazetar. Okej, faleminderit. Të lutem. Biznesit, lutem lartin. Shkoj me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, Klodi. Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Luma e nënët ka bërë dhe luma e nusët ka marrë. Okej, okay, falinderit. Po babi apo? Me? Po i mata po? I po i... A i të kryet? Me shaka. Falinderit shumë. Po. Nuk ishe. Si? Vetëm të t'i them këshu. Më thuaj. A i bashkimi që është atje në njusë 24, atë ma që është mund nga të kje i qeshur, i... Nuk e di ishëm, i sjellshëm. Okej. Okay. Secili ka atë formatin e vet. Falenderoj shumë për telefonatën ditë të mbarë ora 8:23 minuta në pritje të telefonuesve të tjerë. Në këtë pjesë të tretë programit në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Flisni ju lutem. Alo. Po. Aplodit. Urdron. Mirëmëngjesin. Folesh për Amerikën dhe për Amerikën. I që foli e i personi atje. Ah, okej. Okay. Po, dhe unë zjodhë Amerikën, pa tjetër. Amerika vetë të merë. Si? I ka morë gjithë botët. Si? Amerika vetë të merë. I ka morë gjithë botët. Në shkuptim. Po i ka morë Amerika. Kënë do futë në Amerika të merë? Po, nuk tjetë qfar, Amerika. Qfar? Qfar të merë dhe qfar së tjetë? Po të merë, po të merë. Mi me i komandon me gjitha, kupton, shtetin ton, e më përdor si doja, kupton. Mos ishte Amerika si ishte, nuk ishte as. Kurse ajo kohë ti kishe di vogël, nuk e ke arrit fare. Më mirë, jam me 50 vjeç edhe kohë. Jam me fat që se kam arrit në fakt. Po se ka arrit, po nuk e arrit, se të futem shkollë, tip të shtëpi, tip të gjitha, tip të shtëpi. Ku ti gjej 100.000 euro, Klodi? Ku ti gjej 100.000 euro? Cila gjej? Ku ti gjej 100.000 euro, 250.000 euro me blen shtëpi? Ku t'i gjejmë, fëjti mu, merë me drogë. Qëtë me të merë? Po
Po jo, mos. Jo, nuk funksionon kështu. Asus kam. Jo, po me Asus kam pasur 100.000 euro, po un kam shtëpi sot i dashur. Asus kam pasur 100.000 euro, po un kam shtëpi sot. Po ti ke shtëpi te kalon baba. Jo, po jo, s'ma ka lënë baba mua. Baba ka shtëpinë vet atje, un them në Tiranë. Të marrë po. Sa i seleksionove i të pas aprovizimin, i seleksionove njerëz. Ëh, ta udon, i do kodë i bën pastaj si do të jetë. Po, po. Do të jo botë rola, para ke problemi ti, duke me prindit të tuaj. Kam un problem me prindit e mi. Po normale do të jetë. Jo, dashur jo. Jo, vaj dashur jo. Un skam un kam prindër të shkëlqyer i dashur, të skam probleme, dakor? Po mirë, po mirë. Po ka qenë më mirë se kjo kohë. Po ka qenë më mirë për ty, po s'ka qenë mirë për mua, çdo më thënë. Ëh, se më flesi mirë me ka qenë dashur. E di për ka qenë, për kë ka qenë mirë ajo, për dembelët. Po. Po dembelët, jo për dembelët, jo. Për dembelët dashur, kështu. Gjithë mirë atë. Tani të lutem, çat fustet në punë, po lërë dhe mos bëjmë debat kot tani pa lidhje, sepse nuk është rastësi që sisteme të tilla kanë rënë në botën e civilizuar. Kanë rënë në Gjermani, kanë rënë në Francë, kanë rënë në Itali. Kështu që po të ishin të mira diktatura, do t'i rezistonin kohës. Po them në vendet e zhvilluara, dhe në vendet që njerëzit kanë pak botë. Ndërsa për sa i përket konfliktet, më merr të keqen vëlla. Shkojmë me telefonatën e fundit ndoshta për këtë pjesë të tretë. Alo, përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Klodi. Urdhroni. Ko ti të bëj ankesë? Pse mo? Po çes pse u kam bënë dy herë ti s'ma ke varur. Po mirë, mos e bëj pra, çfarë them unë? Po mos ta bëj, po tani ne. Tani ja the vet mos e bëj, pra, ç'të them unë? Po ti je, a je për popullin? Po tani mua kështu më duket ndonë më rezulton. Po të ndihmuar. Po desha më ndihmo pastaj. Cila është ankesa juaj? Un jam nga Ilirasi. Qytetar nga Ilirasi, te Pelenos. Po. Vajza ime ka marrë shkollën me nota të mira, të ftesë ka origjinale, vemin për të marrë nota tani nuk korrespondon me origjinalen zotri. Si do vej halli im? Si se kuptova? Nuk e kupton. Se kupton, si nuk korrespondon me origjinalen? Me origjinalen e kujt? Dëftesa origjinale që ka mbaruar vajza që ka film dhe drejtori dhe ato të tëra, vemin për të marrë notat, edhe nuk korrespondon. A i thot, hap gjyq. Që të hap gjyq una? A, kuptova. Mirë. Të ka thënë drejt. Shkojmë në reklamë dhe rikthehemi vetëm pas pak minutash në pjesën e katërt dhe të fundit programit. Na ndiqni. Mirëmëngjes. Na rrethi i bushatit të Shkodrës. Po. Kam dy probleme. Më thuaj. Po, problemi po është si ka mundësi në fshatra, po flasë për fshatin tëm, nuk ka një adres, për du të një thonë, kjo se unë du më marrë letër nga Shkoda, nga komuna. Letër për çfarë? Nuk kanë ku me e qu. Pse? Se s'kam adres, s'kam vi, s'kam numër. Si ka mundësi, ma? Dhe la me hindi njerë bashkimi në vera. O për çfarë? Letër për çfarë? Letër i zafë me marrë posta, ashtë posta në bushat, po. Po. Me dhe të marrë për motë e shpija, si ma bjenë? Si, në adresën të ndët asje. A ke fëtë kunjotët, a ke fëtë vlasët, a ke koshrifët, a ke... Po të shlidhe ka këto me zarfin e postës në dërruar, sepse zarfit vinë në adres, apo jo? A, është larguar. Po, ju përshëndeta prapë, mami i Daursit. Ke ndryshuar status tani, kështë që... Alo, përshëndetje. Klodi. Mirë më njësë. Klodi mi, mirë më njësë. Po, Klodi jam, urdoni. Ju ka marrë për një shqetësim për atë ujësjetin e Kuçovës. Po. Të presim për reagim të rinderuar. Kam një javë. Po. Prap ajo vazhdojnë esën. Prap vazhdojnë. Po, vajtët atje të qëtën gazetara, po jo, për këtaj mora. Kemi pyetur rinderuar dhe na thanë që të ta regulojmë. Tani prap vazhdojnë një dagjë. Po. Okej, okay. Të pyesim sërish. Rosh, faleminderit. Faleminderit dhe ty. U bonami për këtë kongë ndani me mesazhe. Alo, përshëndetje. Bëdra. Urdroni. Të vëri. Mirë shumë. Po, të vëri. Po. Ka një... Atoj, po ta përshëndetje, me të vëri, kësi në vëjme shëqërojë e këndi për fratje. Ka një vite të muj, ka dalë komision këndi dhe për orë, nuk ka artë pagesa. Pra, edhe njërë. Ka dalë dhe keni marë përgjigjen, apo thjesht ka dalë në komision? Jo, thjesht ka dalë në komision, që po marë përgjigjen pas. E, po, vonon pak a ju ndërruar, kështu që mos u shqetësoni. Dakor, pra, do thot që jeni brënda fateve. E, zënete, jësëm përboqi. E, kuptova. Në bështë.
Okej. Okay. Falenderoj shumë për telefonatën. Ditë mbar, vonon pak prandaj, kështu që e rëndësishme është që letra kanë shkuar deri në kempin e pror. Okej. Shkoj. Shkoj me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Alo. Urdhroni, përshëndetje. Ngrej pak zërin, lutem. Si? Jo, edhe teta. Nuk të dëgjoj mirë, të lutem, edhe njerë. Ule zërin e televizorit dhe ngrej të ndin. Ule, të lutem, ule zërin e televizorit, ndërruar. Pa, teta. Po, flisni. Ju bëjnë një sjedje pensionistëve, që mbushin nga do kafenerëse, azi kam pensionet në Shqipërinë, Shqipëri e mbetur kjo, që të kërkojnë ato apërrisit, ato kuponet atimorë, se do vi koha që po nuk janë kuponet, dhe marim do të pensionet. Dhe njeri nga ta kronarët e tire kafenere, mësoshte që nuk të shërbej, po më kërkojnë kuponet. Atër u detyrova të marë komisariatin një. Erdhën ata dhe atër kohë vandit. Okej, okay, shumë mirë. Të ndërgjithshëm ndërtimi të gjithë. Këta lokale sa, që janë në rrugën e arkitekt Kastamit, duhet kënë patënderi. Duhet kënë patënderi. Se ka ikur mëndja nga Shqipëria, të vëdi, sa do që ta mbrojmë edhe mëndja ta ikur. Okay. Rrot edhe pas gjithmonë të mira. Falenderit, falenderit shumë për telefonatën, edhe ju ditë mbarë, shkoj me telefonues tjetër, në 04-2344-720, 069-670-24. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Glodi. Urdhëroni ndëruar. Kemë, mirë je. Mirë, si jeni ju. E ke pas djalin e. Falenderit e. Ej, po. Spatapa, e kuptosë kërët nga jam. Sigurisht jo. E, pa i lopatë, pra. Për s'kam pu me lopatë një, pa. Më thuaj. Keme i problem. Të shkolla jam të nëzalerë. Kërkojnë këmi me lekë. Po. Për rojen edhe për pastrusët. Po. Tani të dimë. A ka shteti pagesën e rojeve dhe pastrusës, apo kemi ne? Të pallatit? Shkollës, e? A, të shkollës, më fal, mendova se ka pallat aty në zonën tënde, prandaj. Të shkollës, tash, të shkollës. Po jo, e paguhet nga, me rrogë nga shteti. Rrogë nga shteti, po na kërkojnë lek, pra. Në cilë shkollë? Në Zalher. Një shkollë ka aty? Në shkollë, në ndeshare në Zalher, pra. Po kush e? Edhe mesme. Kush ja u kërkon lekët? Mësuesët. Oh. Fëmijëve. Po mos i mbaj vetat, mos i mbaj vetat apo jo? Po ndoshta, se ti. Nuk e di. Te se nuk e ashtu dot. Te je dot. Të pyesim, patjetër. Po jo më do, jo më pas shumë punë shkoj edhe vetëm, po desha të bëj publike më shumë se sa. Jo më jo, po pse ç'është kjo pastruese paguhet nxënësi? Pastruese paguhet nga institucioni. Po po. Për çfarë bë? Po kryt kalamaj, nuk kërkoj kalamaj, edhe kam paguajt. Të pastruzës, kështë për e rojën, se kam vëndja. E kuptova. Do pyesim, pa tjetër, sa për të mbarë emisionin, faleminderit shumë. Mirë pa. Ditë mbarë, ora është 8:37 minuta, diçka më pak se 20 minuta kohë televizive. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Me Klodin ka? Po, Klodja. O, Klodin, po si jeni, si kaloni? Mirë shumë. Halle, në këtë botë që jetojnë vetëm si s'ka halë, Klodin, më duke. Duke? Vetëm? Vetëm si s'ka halë, Klodin, duke se daj që zgjith halët e tjera, duke sigur s'ka halë dhe fare. Kjo është e vërtetë, zonjë, jo vetëm për mua, po për askënd. Po falë. Se cili që, shiko, e di kush është e bukur e kësaj gjëje, më dëgjoj pak tani. Që nuk ka njëri pa halle. Ëh? Më fal, Klodi. Kush në një formë? Jo, po se mora që për, po nuk e mora për kesh, po më dëgjoj pak se përfitoj nga rasti të them dy gjëra në këtë pjesë. Fakt. E para nuk ka njëri pa halle shqetësime. Edi. Nuk ndodh kjo. Më beso për këtë. Po. Dhe për ne që dalim në ekran,
ne nuk i reflektojmë hallet tek njerëzit se tek e fundit s'na ka, ju nuk na keni për borxh të shikoni fytyrat tona të mërzitura. Të vrara nga problemet dhe shqetësimet që ne kemi. E kupton? Kush më shumë e kush më pak, një lloj tjetër apo një natyrë tjetër, njerëzit të gjithë kanë një problem mbi supën e tyre. Klaudi. E kupton? Kështu që thjesht ne që dalim në ekran mundohemi që të përcjellim pak pozitivitet në sytë atyre që na ndjekin, më kupton? Por kjo nuk na bën neve pa shqetësime dhe pa probleme për ditën tonë, patjetër që kemi. Sigurisht. Thonë asaj, hal, mos më lër, hal, mos më vër, ku dinon. Po s'do ishte keq pa hallën, fakt, po nese. A di si e kam një problem. Po më thuaj. Po më ndihmove ti, do ishe shumë i mirë. Ta dëgjoj një herë. Po, do, e di se do ndihmosh. O, Klodi, nuk e di, kena i shok gazetar ti, kur të dalin e dirama atje, që taj, ti bëjnë pytja, a i bërë një pytë të halë i time dhe shumë si unë o ti, Klodi, ta feve? Po, thua e mëjzoj? Në gjëmë mua. Ato lekte duani të farki që na i vodër, se a i një që kam qurë, përmbaru, si sa e ka ndoj qeveria. Në cilë zonë e keni ju në... Një gazetarë, Klodi, që... Ore, jetë ja aty është fatar dhe ato lekte duani që kam bërë dhe gjyqe. Shumë e drejtë. Në cilë zonë jeni ju zonë? Urdo? Në cilë zonë, në Dumre? Albasani. Po pra, nga Dumreja, apo jo? Po, në Albasani. Në rrëtë Albasanit. E, o ti, Klodi, se gazetari mund të bërë një pytje, Klodi, pa tjetër, pa tjetër që po. Po, do të bëjmë pytje, të premtoj për këtë. Asa i mirje, Klodi, bravo. Okay, mirë, të përshëndet shumë. Ditë mbari, imi 15 minutat e mbetura dhe emisionit. Alo, përshëndetje. Alo, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes. Leja flasit, një gjenje tash. Alo. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urime për emision. Faleminderit. Do t'im fatyrë shqeptojës, e kam disa e kje marë, por unë kam një problematikë që kam kry gjithë procedurat e legalizimit, po. Ja drejtoj institucioneve t'gjitha me vendime gjykatave t'gjitha, përfundimisht të ndjem i masakruar fare nga institucionet. Them drejt, nuk them që do ma zgjidhësh ti problemin, por në fakt ju shqetësoj, por unë duhet që të bëjë zëri më bëti të dëgjushëm. Jam një eri grapidur dhe unë bërtas dëgjoj gjithë qytetarët, dëgjoj gjithë refugjatët, dhe dëgjoj gjithë botat, institucionet shtetërore se çfarë ndodh në Shqipëri. Është një masakër e vërtet. Kaq kisha, faleminderit. Të lutem, faleminderit. Edhe juve për telefonatën shkoj me tjetrën 069 670 24 dhe 04 2344 720 në këto minuta të mbetura të programit. Për këtë të mërkurë të datës 16 nëntor, alo, përshëndetje. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdhëroni. Ule pak zërin televizorit, lutem. Klodi jam. Ti Klodi. Po, ule zërin televizorit, zërin, lutem. Jam një zonjë nga Kuksi. Ule zërin e televizorit. E ule fare, zonjë, se dëgjohet. Jam një zonjë. Ule zërin e televizorit për erë fundit. Po e ule të lutem. Ule zonjë të lutem, sepse na kryon probleme. Të flasë të një. Tani po. Jam një zonjë nga Kuksi, jam 23 vjeqe, më ka ardhë moshe e pensionit. Ka kaluar në fakt moshe e pensionit? Po, më ka kaluar dhe kam desha paktën të dilja me gjysë pensionit. Se kam në 13 vite punë. Jo, nuk del me 13 vite punë, zonjë. Jo, i kam edhe 4 vite të tjera në kooperativën e Kuksit. Aplikoni pra, pastaj pse s'ke. Po jo, atje janë ndjekur dokumentat, si më gjë apo unë. Me gjyqe dashur. Me gjyqe? Po. Po unë s'kam lekë më Klodit të bëj gjyqe. Që të them? Si t'ja bëjmë tani? Së më ndihmon dot. Të t'ja pun lekë? Jo, të më ndihmosh edhe ato nuk janë... Dokumentat nuk i kishin aty në kooperativë të Kuksit, se ku i kishin sjellë thënë nga... Me gjyqe dashur, vetëm me gjyqe më, ose pas taj 70 vjetë që do marrësh pension social, po 70 vjetë që i bire pas 7 vitesh. Oh, bo, mirë, falemderit. Të lutem, falemderit ty për telefonatën, ditë të mbarë, shkoj me telefonuës tjetër në 04-2344-720 dhe 069-670-24. Mirë mëgjes. Alo? Përshëndetje. Gjodi, jam një qytetar të kam bërë një kërkesë, desha një sqarim se s'kam një sipërfaqe tokën në
ka dasën e pogadecit dhe nuk më del. Kam shumë kohë e kërkoj, ata s'njapen së dhe përgjigje. Si nuk të del? Si nuk të del? Si nuk të del? Se kuptoj. Alo? Alo? Flisni ju lutem. Ra linja. Okej. Okay. Mirë, ne jemi fiks në 10 minutat e mbeturat të programit edhe për ditën e sotme. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Po, Klodi, nuk më ka përgjigje. Më thuaj, po jo, u ndërprej, më thuaj. Flisni zotëri, ju lutem. A ka probleme me telefonin. Mirë, presim pak çaste. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ule zërin e televizorit? Ja, e ula. Po. Ma liqë me Klodin. Klodi jam. Klodi jam? Po. Përshëndetje, zëri Klodi. Përshëndetje. E, ore do të bëj një pyetje. Bëj e mo. Rase këta refugja, këta shqiptarë që ka li shkojnë një shtetit. Dhe, unë do t'i fatke i si, shtetja duhet të vërdor. Në të shkuptim duhet të vërdor? Për shumë shumë ure ta vdesa, a do t'i si shteti këtu? Jo, i silni ju dhe pastaj të Ministeria Transporteve merrni kompensimin. Urdhëra? I sill personi, familjari dhe pastaj të Ministeria Transporteve shkon merr kompensimin. E merr para? Po. Po, rase do t'i si shumur i shteti. I shumur jo. I shumur i ka përfaqe i sira. Ky shtet, a do t'i ndihmoj si shtet? Ta thash pra, varet çfarë lloji, çfarë specifike. Nëse është i smur, do shkoj vetë. Ai i smur. Jo, do vi. Ai i smur në filan shtet. Po edhe. Po. Edhe tani ai i smur dhe kërkon të drejtën e tij se kanë torturuar ata. Shteti ka drejtë vërdor? Jo. Nuk ka të drejtë. Jo, i ndëruar. Nuk ka. Një pyetje tjetër. Bëj një tjetër. Kur janë bërë gabime në sigurinë shoqërore? Po. A mund të rregullohen ato? Çfarë gabimi për shembull? Për shembull, ai ka mbyllur 35 vjet e 6 muaj. Po. Këta i ka llogaritur 24 vjet e 3 muaj. Nëse ka mandat pagesat që i ka bërë kontribut vullnetar, është e rregulluar. Po, i ka të gjitha kontributet, gjithaj i ka. Është e rregulluar, s'ka asnjë lloj gabimi. Urdhë? Nëse ka mandat pagesat, është e rregulluar, s'ka asnjë lloj problemi. Por nuk do ai juristi i sigurisë. S'është me të dashur, kur të mbush moshën për pension personin fjalë. Është mbush, ka dalë pension. Po, dhe çfarë i thot? Ka dalë pension. Ka mbyllur 35 vjet e gjashtë muaj. Atëre, po një moment tani, se. Hë. Po pse nuk ja llogarisin të plota? Urdhë më dëgjoj. Pse nuk ja llogarisin të plota pra? Nuk ja kanë llogaritë të plota. Pse, arsyeja? Ka dhënë edhe me 34 vjet e gjashtë muaj dhe me pension të plot. Arsyeja që s'ja kanë llogaritë, thuaj personin të më marrë zotërisë se kështu. Urdhë. Të më telefonoj personi interesuar. Faleminderit. 8:47 minuta. E po tani. Ti flet për të tjerët dhe të lutem se e kam vërejë që gjithmonë bën pyetje për të tjerë. Shumë mirë bën, ëh, sepse ndoshta të tjerët e kanë të pamundur. Por kur vjen fjala për raste specifike që ka të bëjë drejt për drejt me personin në fjalë, duhet që të na kontaktojë ai për shkak se mund të ndoshta e pyesim për detaje që ju ndoshta nuk i dini. Shkojmë me telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhëroni. Dua të marr shkak nga ai personi që foli më parë, ti je që e gazetare më i mirë i vitit, po e gazetare më i mirë në botë. Po pse çfarë thaj? Tha të kundërt apo jo? Tha që gazetari i mirë edhe të kontrefuar që diet. Gazetari më i mirë në botë, ka dua të them. Okej. Okay. Faleminderit shumë dashur. Mirupafshim. Faleminderit, faleminderit, mirë dëgjofshim. Presim telefonatën tjetër. Alo, përshëndetje. O Gladi. Urdhëro. Ule zërin e televizorit, të lutem. Nijo? Po, më thuaj. Unë kam marrë tokën atë 92-shi, kur da toka, po më ka unë ato dokumenta. Po? Edhe sasin e tokës, të këzyre bëqin se kam gjetu sa kam, e tokën e diku e kam, e punoj ako ma s'pa kam marrë njëri, po është puna se nuk ma bëjnë atë kadastrë, sepse thonë nuk ke hartën. Duhet gjendur harta, zotri. E po, usta, boni, përgjera, boni një kërkesë, boni një kërkesë në drejtorinë e përgjithshme një herë me postë. Ashtu mirë. Po, dakord, i nderuar? Si drejtoria e përgjithshme ku kadastrit? E kadastrit, agjencia shtetërore e kadastrit. Mirë, faleminderit. Faleminderit shumë edhe unë për telefonatën. Jemi në minutat e fundit, diçka më pak se 10 minuta, 7-8 minuta. Alo, përshëndetje. O zoti Klodin. Urdhëroni. Ku të kam dhënë ti atë numër? Ku je më figur? Nga Përmeti. Nga Përmeti, po, Përmeti bukur, i luleve, i pastër, i mirë, do më thotë të gjitha i ka Përmeti.
nuk diskutohet vetëm gjesë këtë termë atë domethënë si me valia i tha. Si me valia i thotë, po pse? Po afër jeni apo jo? Po të vesh të kërkosh, dëgjono. Ja. Vesh të kërkosh një punë atje lopatë, jo lap. Edhe ta japi. Edhe lopatës ta japi, në? Jo lopatën, jo, po është bërë me vizë, dhe një. është bërë lopata, lopatë për Floriri. Ja, u japi natyre të tyre, dhe mo. Hajde, hajde. Eshte një fshatë turistik, këtu tani që erdi kreministri që ashtu, i ka një muar të terë, morën ujnë në një fshatë më lakë, jemi në në mes. Po mirë, jam kurios, me s'far mërën i jo aty? Unë me asë i jedha, se jam i shumur në sugetrozë. Asë i gjë, po ku ha, ku pi, ku fle? Ka, jam me maman se ka me probleme shëndetësore. Je i martuar? Jo, jo. Se bre? Edhe jam, kam qenë edhe në 91-in, kam qenë në balë shumështarë kur i ra Amerika, Iraku të nëri. E, mora vesh. Ke marrë në i lega ndesi duke, apo jo? He? Ke marrë në i lega, them? Qa lega, mu? Unë isha në balë. A, tha se kishë me mision, mu? Jo, e, ti thua si këta ustarte, NATO ustarte. E, e. E, këta gëzojnë. Po pra, të mendova dhe unë. E, të isha aty, i them nipit, unë kam aty në Tiranë e kam. Mhm. I them nipit që është që ka vajtur në Amerikë, në Afganistan, ka vajtur, ka vajtur. E, pa, a i pas ka bërë lek. Edhe kështu që thua ti, edhe lopatën më bërë i dhe. Pu, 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 ku ka shkuar, e? Edhe ujnë, të thash, për bashkinë. E beri tha, e beri tha që, mua nuk më ndjenë fare njërë për politike, di që vete u kur bëhe votat. Që gjesi undi, po? Jo, e, vete si është që të sakoj shoka tje të tina i birë. Po përko këti me pëtem nuk... Dhe më dhëtë të shkë... Kuri t'i gjoj, kuri t'i gjoj dhe të shkëti nama. Ti shkëm të qëndra e për takuar në i shok? Je, po po. Shna qëti. Mirë i ndëruar, faleminderit shumë për telefonatën, presim edhe 2-3 telefonues të tjerë, meqense jemi edhe në fund të programit. Alo, përshëndetje. Shkoj te kutia e qendra e votimit për të takuar shokët. Shumë bukur. Sa ti i gjem pa harxuar lek në telefon, pa i marrë në telefon. Alo, përshëndetje. Shëndetje. Urdhroni. Ja dorën të merren aty tek emisioni ti, Klodi. Po mirë, po unë zëri televizorit, të lutem. Dhe, si urdo. Flisi tani. Përshëndetje, Klod. Po? Dhe, jam nga Elbasani, dhe të pyshe për këtë legalizime, dhe të kemi të legalizime, shpije kemi mjullë. Vemi atje, së nga këtë përgjigje, le numre telefoni, kam 3-4 muaj që kam lënë numre telefoni, së më ka këtë asë dhe përgjigje. Kur keni aplikuar ju? 2012-ën. Në emër të kujtë? Në emër Rushdi Buzani. Të kujt? Rushdi Buzani. Po babaj Rushdi? Në Vrus. A, më morë e djemë duket apo jo? Jo, jo, s'ka marë, jo, e parë që t'ma. Më duke emër i dëgjuar. Ku ndodhet shtëpia? Në Lagja Pesmaj, Elbasan. Pesmaj në Elbasan. Është apartament apo shtëpi private? Shpi private. E, kuptova. Mirë, falenderoj shumë për telefonatën, presim tjetrën. Alo, përshëndetje. Alo, mirëmëngjes. Uleni zërin e televizorit, ju lutem. Mirëmëngjes, Klodi. Po, mirëmëngjes, Klodi jam. Po. Flisni, pra. E jam i qytetar që kam bërë një kërkesë për kadastrin e Poradezit, se s'më njihet një sipërfaqe toke. Pse nuk të njihet? Ule zërin e televizorit tani, të lutem, zotri. I kemi telefonat tjetër të fundit për këtë takim të sotëm. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Po, përshëndetje. Doa të lidhe me Klodin. Klodi jam. Po, Klodi, doa të të them se kam një kunat invalid. Po. Dhe... U lezëri televizorit, të lutem, zoj, se jemi vonë. Alo. Kam një kunat invalid dhe doa të them për në shoqat këshu bëmërësie ku ka.
që më ka shkruar në Instagram. Jam ajo që kam shkruar. Po ta shohim se se kam ide në këtyre dashur, kupton? Okej. Okay, ku banoni? Ku banoni? Në Laprak. A këtu në Tiranë? Po. Okej, okay, do ta kemi në konsiderat, dakord? Falenderoj shumë. Shkoj me telefonatën e fundit për sot. Alo, përshëndetje. Shpejt, shpejt. Përshëndetje. Klodi Nesha. Klodi, jam punë pak zonën e televizorit se jemi në minutën e fundit të emisionit. Po. Po, urdhoni. Jo, e di që është puna unë, tesha me shku jashtë shtetit, po? Po sa duhet me ndejt? Me, jo më shumë se 3 muaj në zonën Schengen, nëse je pa letra, vetëm pa pasaport. Po, brënda 3 muaj vetë. Si, brënda 3 muaj, brënda 3 muaj, çdo më thënë. Për shumë shkon 2 muaj e gjysë atje, po. Shkoj, edhe kthehem, pasaj mund të kthehem prapë përsërisht atje. Dorish 2 muaj e gjysëm këtu. A, jo, jo, 2 muaj e gjysëm, jo, shko, ikën kur duash. A, ikën kur duash? Normale. Të më thënë, kam 2 muaj e gjysë, kam po, njët atje. Po, po, po. Jam kryer të një mas jave, mund po, të kthehem. Po, mund të ikësh, mund të ikësh. Shumë faleminderit se jemi vonë me kohën televizive, faleminderit gjithëve që bëtë pjesë e programi sot për mes telefonatave dhe mesajëve në rrjetet sociale. Përshëndetemi këtu bashkë për të takuar në lajmet e orës 11. Ciao.